Elton, të përshëndes, duket se ka ndryshuar edhe trendi i përzgjedhjes maturantëve, nxënësve, më përpara ka qenë fokusi tek fakultete, tek shkollat e larta, tashmë po shohim që tendenca janë kurset profesionale apo shkollat profesionale. Njëta gjë po ndodhet edhe në Vlorë. Çfarë degësh zgjidhen më së shumti aty? Atë përshëndetje Fabiola, vetë fjalë për kurset profesionale, të cilat ofrohen në qendrën e arsimit profesional në Vlorë, bëhet fjalë për kurset të cilat janë të përfshirë në degë të ndryshme, kurse që kanë të bëjnë me sektorin e turizmit, por dhe me sektor të tjerë, siç janë parukeri, estetika, apo edhe të tjera sektor, siç janë në makineri, në qobinë ndim, atyre të cilët kërkojnë të zgjedhin një profesion për të ardhur në tyre, pra të kenë një certifikat sigurt që më pas të sigurojnë një vend pune. Hidraulik apo edhe sektor të tjerë. Ajo çfarë bie tre është rritja e interesit të paktën të rinjve, por edhe të moshave të ndryshme, të cilët nuk kanë një vend pune dhe mund të sigurojnë fal një kursi që zgjat disa muaj, të sigurojnë më pas një certifikat e cila njihet në tregun e punës me qëllim që të sigurojnë përmjet zyrës së punës edhe një vend pune për veten e tyre. Një problematikë të paktën ne kemi përmendur ka qenë edhe mungesa e fuqisë punëtore e sektorit e turizmit apo mungesa e fuqisë punëtore të kualifikuar në sektorin e turizmit dhe duket se me kurse të cilat ofrohen në këtë qendër për guzhinjera apo edhe në vendet tjera të këtij sektori ka bërë që këta të fundit më pas të kenë mundësinë që të sigurojnë një vend pune edhe në këtë sektor. Ndërkohë, Elton, ti ke marrë një intervistë me drejtorin e qendrës së formimit profesional aty në Vlorë, ndjekim në këtë moment. Po në qendrën tonë të Vlorës funksionojnë 20 kurse të formimit profesional, duke filluar nga kurset e kuzhinës, hidraulik, elektrik, servis makinash, parukeri, manikyr. Kemi për dit vinë të rinj, po edhe moshat më të rritura, cilat shfaqin interes për të regjistruar kurset ndryshme. Për kurset preferuara janë kurset e kuzhinës, janë kurset e parukeris, manikyrit, dhe për të qëllim jemi kontakt për ditë që më dhe me zyrën e punës, sepse të pa punë të registrojnë zyrën e punës dhe pastaj vinë në qendrën tonë për të filluar kursin, kurse të punësori të registrojnë për mjetë e Albanisë. Se shpeti në qendrën tonë, dhe filloj të marrë jetë një projekt, që një projekt të rreth 500 euro qeverisë germane, në cili do të ketë për qëllim vetëm hotelerinë në fushën turizmit, do të ndërtohet një kabinet hotelerie, ku të gjithë interesuarit për kursin e hotelerisë, do të mësojnë, do të njihen me procedurat që nga hyrja në hotel, që nga recepcioni, dhe deri në fund të procesit. Dhe ky investim do të japi një zhvillim të ri, pikërisht kursit të hotelerisë. Elton, degët që zgjedhin për të studiuar, për të mësuar në këtë shkollë profesionale, janë totalisht rastësore, apo personat që zgjedhin e kanë të studiuar tregun dhe orientohen nga dikush? Pa dyshim që kanë të studiuar tregun e punës, preferojnë një kurs aty ku do të kenë mundësi që pas përfundimit të ti të sigurojnë edhe një vend pune, duke u lidhur më pas edhe me zyrën e punës. Shpikërisht kjo qendër ndodhet në tind në godin ku ndodhet edhe zyra e punës, pra në përmet një marveshje mes qendrës profesionale në Vlorë dhe asaj të zyrës e punës, ata cilët nuk kanë mundur do të sigurojnë një punë pasi nuk ishin një certifikat apo një kurs të certifikuar si që edhe janë këta të fundit, mundohen të kryen pikërisht të kurs dhe më pas në përmjet certifikimit të sigurojnë edhe një vend pune. Si që edhe u theksuar në intervist, janë disa kurset cilat janë edhe më të kërkuara, si që janë ato të guzhinës apo edhe të parukeris, të cilat janë edhe vendet të cilat më pas mund të sigurojnë edhe një vend pune për të gjitha ata të cilat janë të interesuar. Elton, të falenderoj për këtë raportim të drejtë nga Vlorë.